Kemi ardhur në një moment ku jemi të gjithë të plot, kemi jurin, fëmijët edhe mamat, por para se të nisim me sfidat e kësaj nate, unë duaj që të ftoj dikën në skenë, në fakt, është dikush që më ka lidhur mua me kërcimin që në fëmirin time, sepse çdo sfidë e tim është dukur se ka qenë dhe sfida ime. Çdo emocion i tij në skenë ka qenë po aq i fortë edhe për mua, vërtet, e them me gjithë zemër këtë. Ai më ka mësuar se çfarë është baleti edhe se sa e fortë është betejë për t'ia dalë mban, sidomos në këtë profesion të vështirë. Vjen sot si i ftuar special, është Bledi Bejleri. Motra yll të ka. Ka vla yll. E kemi marrë Bledi në këto momente, sepse përveç se ka qenë një jetë të tërë e dedikuar në balet, na ka ndjekur gjatë gjithë tyre puntatave, dhe Bledi gjithmonë është një nga ato zëra që mfletë, dhe pa diskutim duke qenë pjesë e këtij profesioni, nuk janë askalon dot edhe gjithë ato analizat për fëmijët, po edhe për çdo gjë që ka lidhje me baletin. Në fakt, me që qëllove në Tiranë, në të morëm me njerë, sepse do dësëronim shumë që të kishim edhe gjatë gjithë puntave ndo një person specifik që të na jepte një mendim ndryshe. Bledi, si kanë qënë këto fëmi për ty si të shdukur këj brezë, se me siguris brezi ka qënë gjë e më rëndësishme. Dua të them që kë është një fat për gjithë ta fëmi që po e prekin skenën, ma gjinë skenës, ka qëtë vejgjel. Ne se kemi pas këtë fat që kanë të fëmi, edhe duhet i them edhe mamave që fjalët në këtë profesion, që s'kam dëgjuar për veten time, janë pjesë e profesionit, edhe lufta është pjesë e profesionit. Dhe mirë këtë. Po s'një gjove fjalët të shtyn edhe kafeneve, që s'kemi një gjuhë për kur kemi qenë të vegjël edhe tani që jemi të mdhej, po ajo të shtyn që ti me ato fjalë të ecësh përpara, që është normale, fjalët janë normale. Mama! Tani, dhe gjo, se këtu jemi në emision edhe në ndjekin gjithë dhe keni mundësin që edhe të gjykojnë nga gjithë. Po përshumë, mami im mund të këtë shkuar me mira erë eftuar nderi në shkollë me baletit, zvën aty për para dhe janë kryzuar mama pa fund, sepse baleti është gjë delikate, e vështirë, edhe jo çdo kush bën balet. Kështu që gjithmonë do ketë edhe kritika. Edhe duhet falenderoj personat që kanë marrë këtë iniciativë, që të ndihmojnë të talente, të vlerësojnë baletin në Shqipëri, ndihmojnë talentet e vegjël, është gjëja më e bukur të merresh me fëmijët. Edhe ti ndihmosh ato që të ecin përpara. E vërtet. Okej, Bled, ke Albin krah, Albi është ai që i mbështet gjithmonë talentet e reja, ules në krah aty.